Të gjithë jemi trajner nga ulësët. Të gjithë shpresojmë. Të gjithë e humbim zërin duke brohoritur. Shpërblime për tifozët e vërtet. Brohorit, hape, luaj dhe fito. Gjej kodin në hapset apo kapaket e paketimeve promocionale. Regjistrohu në Coca-Cola Viscos.com. Fute kodin dhe fito shpërblime të mrekullueshme. Çdo ditë 55 shpërblime të ndryshme plus 2 shpërblime kryesore. Dashuria ndaj futbollit na bashkon.